lidhur me kandidaturat. Kemi njoftuar që në fillim që jemi duke shqyrtuar një, a më shumë kandidatura për këtë arsye, kështu që besoj që pyetja ka marrë përgjigje para disa javësh. Problemi themelor është ky. Janë afruar zgjedhjet me një vendim i cili është marrë me shpejtësi pikërisht për të ndalur debatin brenda partisë. Është shkurtuar koha e debatit, koha e zgjedhjeve, me qëllim që antari i partisë të ketë sa më pak mundësi të zgjedhë. Mendonin nëse zgjedhjet në tërësi në këtë vend vendosen nga kryeministri kur të dojë kryeministri, partitë opozitare do të duhet marrin pjesë në këtë gjë? Pra, shkelja e parë e madhe, edhe një hile e shumtuar, komplet orientale, bizantinizma, gjëra të kaluara, turqizma, lulizma, eizma të tjera, domethënë, janë të turpshme për nivelin e këtij populli i cili ka 30 vjet që përpiqet të hapet, të kulturohet, të përmirësohet, të përparojë, të ecë në ekonomi, të afrohet me Europën. Këta bëjnë veprime të cilat janë veprime pa kuptim, janë të turpshme. Një. E dyta për cilën desha t'ju sjell vëmendjen tuaj është çështja e Elezit. Nëse kryetari i partisë me kryesinë e tij vendos që të heqë zotin Elezi, mund të heqë këdo, mund të kishte hequr edhe zonjën Harxhi, këdo. Mendoni që në një vend ku bëhen zgjedhjet, kryeministri vendos se cilët do të jenë kandidatët me cilët do të konkurrojë. Bën vlerësimin e tyre, nëse janë të aftë apo të paaftë. Çfarë zgjedhjesh do të ishin këto? Këto nuk janë zgjedhje. Ju do të thoni 4, pse 4? Pse o 2? Pse o 1 mund të themi nesër? Pse o 7? Kjo është lojë kungulleshkash. E denj për kapacitetin intelektual të kryetarit të Partisë Demokratike. Por, nuk jemi duke lozur kungulleshkash. Kjo është çështje serioze. Çështja e partive kudo në botë është çështje shumë serioze. Partitë janë aset publik. Partitë mbahen me para publike. Ju e dini fare mirë që partitë marrin para nga buxheti i shtetit. Ju e dini mirë që kur vinë zgjedhjet, partitë marrin para nga buxheti i shtetit. Si harxhohet ky lek i taksa paguese? Ne kemi një sistem partjak. Sistemi perëndimor është një sistem i bazuar tek partitë. Partitë janë aktorët cilët bëjnë të mundur konkurimin, alternativat e tjerë. Nëse kjo nuk funksionon brenda një partie, si mund të funksionojë në kjo tërë vendin? Nëse Lul Basha i shkurton zgjedhjet, shkurton kandidatët, nuk jep listat, për çfarë besimi do keni ju nesër sikur të zgjidhet kryeministri ky njeri? Çfarë mund të bëjë me zgjedhjet ky? Ky mund të bëjë zgjedhje më keq se Edi Rama, kësaj. Ky është një problem serioz. Vim tek listat. Deklarojnë që nuk japin listat se listat janë sekrete. Nuk ka lista sekrete. Vetëm grupet paramilitare të përdorura prej disa vitesh Partinë Demokratike kanë pasur këtë natyrë, me bluzat zeza e me demek për treguar forcë dhe bëjnë ato gabime që kanë bërë. Partia është e hapur, antarët e partisë janë të hapur. Dega e partisë duhet të ketë listën e antarëve të saj. E gjithë partia duhet të ketë listën e antarëve dhe kandidatët duhet të kenë listën e antarëve. Nuk po themi për dhëna sensitive, nëse partia mban të dhëna sensitive, nuk e di çfarë lloji për antarët e saj, është një problem tjetër. Po unë besoj ato dhëna që normalisht numrin tim telefonit partia e ka, mund mos e japi, të japin listën e antarëve në mënyrë që antarët të shohin. Këtu botohen muaj përpara listat e zgjedhësve. Nëse do të themi që listat e zgjedhësve do dalin ditën e zgjedhjeve dhe shkoni shikojeni. Këto janë si zgjedhjet e Edi Ramës në 2003-shin, që e kishe shpinë blloka dhe votojnë ndajt, e kishe të unaza dhe votojnë Berat, e kishe në kombinate dhe votojnë Laç, bashkë me të tjerë. E pra, listat e antarëve të partisë, që janë listat zgjedhore të partisë, janë një detyrim, nuk janë një favor që do t'i bëhet zonjës Harxhi apo kujdo qoftë. Janë një detyrim që antari i partisë të shkojë tek dega e partisë së tij, të shikojë emrin ose nëse nuk e shikon emrin në listë, të kërkojë të drejtën për të votuar. Këto janë shkelje jashtëzakonisht rënda. Nga kjo pikpamja, gara është e pabarabartë. Gara është në kushtet pa drejta.
Gara është e minuar në mënyrë turkoshake, orientaliste, të pa parë ndonjëherë në këtë vend. Kam bërë, një pjesë e juaj jam bamën, në vitin 2003-2004 jam bërë zgjedhje Partinë Socialiste fjalërisht. Vërtet ai Edi Rama arrinte aty dhe dëgjonte të gjithë ato sulmet që i bënte Fatosi, po problemi është që në fakt u bë një fushat, e pranon fushatën. Ai e pranoi, kishte qëllimet e tij, ja mori partinë pas 2 vjetësh, është çështje tjetër. Po bën një fushat. Nuk bën fushat. E mba partinë për vete dhe bën pyetje ti sa do të vinë. E mira është që të vinë të gjithë, sepse unë do të dëshiroj që zonjën e Harxhit ta dëgjojnë edhe ata që votojnë për Lutbashën sot, se mund të binden. Po ashtu si ata që do të vinë tek zonja e Harxhit dëgjojnë edhe kryetarin e partisë, se mundet ju të ndryshojnë mendjen. Jemi një parti. Kur jemi një parti, debati bëhet aty. Të gjitha këto janë defekte shumë të rënda të këtyre zgjedhjeve, por sigurisht kjo nuk do të thotë që nuk do të marrim pjesë zërin fund. Kemi kandidatë shumë mirë dhe kjo nuk do të thotë se lufta mbaron në datë 13. Faleminderit.